Gjatë tjetër me natë, a mund të më tregoni saktësisht sa minuta para lindjes së diellit falet namazi sabaut, ose sa minuta pasi msakut, pasi këtu afër nuk dëgjohet asnjëherë zani me sugrat ku jeton? Shiçoni, do thotë kjo është një pyetje që zakonisht parashtrojnë vëllezërit të cilët i kemi në perëndim. Pasi që do thotë jetojnë në mese ku nuk ka ezan dhe nuk ka xhami dhe normalisht me parashtu edhe kësaj pyetje. Por para se me përgjigj do thotë në këtë pyetje, unë duhet përmendi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin hadith thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ana bari'u mimman sakana ala dhahri al-mushrikin. Çka do thotë, unë nuk marr përgjegjësi për muslimanët të cilët jetojnë në mesin e mosbesimtarëve. Çka do të thotë kjo? Se ata muslimanët të cilët jetojnë në mesin e muslimanëve, do thotë janë të organizuar. Edhe jetën fetare do thotë kanë të organizuar. Spaku do thotë kanë xhami, në të cilën xhami thirret ezani, me të cilën ezan do thotë jepet koha për me u fal namazin. Për ata të cilët jetojnë në mesin e jo muslimanëve, atëherë do thotë duhet këtë çështje do thotë me rregullu vet ata. E zakonisht ata çështën rregullojnë nëpërmjet të takvimit apo nëpërmjet programeve, të cilat programe do thotë janë të shumta, të cilat rregojnë do thotë për kohën e namazit. Ashtu që mbarsi se cilin vend është edhe cilin takvim e përdor, çashtu çysh është e regjistruar në atë takvim apo në atë program i cili jep do thotë kohën e namazit, do thotë e praktikon ata. Kur shkruan do thotë aty imsaki, do thotë me imsak fillon e falja e namazit. Edhe tek derti sa mos lind dielli, do thotë është koha e namazit të sabahut. Tek derti sa mos lind dielli. A zakonisht për shembull nëpër të gjithë metropolet botërore, nëse mundem do thotë lirisht më shpreh kështu, radio të mëngjesit gjithmonë tregojnë se sot ka lind dielli në ora çekaç. Ashtu që nëse e përcjell në çfarëdo radio do thotë kudo në botë, ato i tregojnë do thotë se kur lind dielli. Po, në Shkupin. Edhe në radio Shkupin në të gjitha, nuk po dalloj do thotë Shkupin do thotë si një vendbanim i madh, por të gjitha vendbanimet e mëlloja të cilat kanë në radio, një prej kushteve që ka është me tregu se kur lind dielli. Ashtu që në çat moment të cilin ato e paraqesin se është lindja e diellit, çati përfundon falja e namazit. Ndërsa çati ku përfundon falja e namazit, apo thonë do thotë lindja e diellit përfundon në falja e namazit të sabahut. A para saj na do thotë është imsaki, i cili imsak tash është i treguar do thotë në për ato programe apo në për ato takvime të cilët muslimanët i përdorin në cilën do anë të botës në të cilën ata jetojnë.